Prekozi. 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 Këtu ka luftu Ademi. Me gjithë Hamzën. Që ato u kon ajo shtëpia aty. Ja ne na po. Ne ku. Knej ka Zahir Pajaziti knej ka luftu. Ah, 97-ën knej ka luftu Zahir Pajaziti. Që anej, fokusoj ju lutem. Që anej, që anej. Tash janë ku, do që atëherë në kondo shtëpia të mëshme. Ato e fush ku cuja? Sa t'ja pa të luftu, pa të shpirtën e nëzë, kërë dhe kërë kërë po marrë. Po, bash ata kanë luftu. Në konë janë 100 vete që atë. Shkjet janë konë 3000 veç këta. Ka që kanë luftu. Unë i marr sa të vit. Dikush të e ke në konë 3 vetë, dikush 4. Ah, pa të luftu që atje lëmë kanë bërë. Sot te në kasaf të blinda, so hajmë me deta. Që atje unë kam pas kohë një 5-60 vetë. Te ka marrë Albani snajpin, unë me turbije kësha, pa isha gjuj që atje kjo i rrake.